Sot u bën 3 muaj nga zgjedhjet e 6 tetorit të vitit kaluar, kur qytetarët masivisht votuan edhe për ndryshime politike në vend, edhe bën lëvizjen vetëvendosjes subjekt parë fitues. Me 26 dhjetor 2019, në seancën konstituive të legjislaturës së 7, u detyruam të shkojmë pa marrëveshje me LDK. Sot, me 6 janar 2020, në takim konsultativ me Presidentin e Republikës, sërish jam i detyruar të shkoj pa marrëveshje me LDK. Përkundër përpjekjeve të mia të vazhdueshme, nuk më bëhe mundur të kem një takim me kryetarin e LDK-s para këtij takimi të sotëm me Presidentin e Shtetit. Të dashur qytetar të Republikës, as kush prej nesh nuk e ka menduar që viti i ri 2020 do të na zë pa qeveri. Si kryeministri i jashtëm i Republikës së Kosovës, si përfaqësues i juaj politik që ka marrë më së shumti vota në dy palëzgjedhjet e fundit parlamentare, theksoj se nuk kemi kohë për të humbur. Koha që po iken pa kthim nuk është kohë private e individuale e politikanëve, por është kohë e shtetit dhe kohë publike, e të gjithëve e për të gjithë. I bëj thirrje udhëheqjes së LDK-s, që sa më partë mi dërgoj emrat e 5 ministrave të saj dhe të zëvendëskryeministrit apo zëvendëskryeministrës së parë nga radhët e saj. Nga lëvizja vetëvendosje, unë si kryeministër i qeverisë së re kam përzgjedhur. Për zëvendëskryeministër të dytë të qeverisë, Haki Abazi. Për ministrët të drejtësisë, Albulena Haxhiu. Për ministrët të punëve të jashtme dhe diaspor, profesor Blerim Reka. Për ministrët të financave dhe transfereve, profesor Besnik Bislimi. Për ministrët e ekonomisë, tregtisë dhe industrisë, Rozeta Hajdari. Dhe për ministrët të shëndetësisë dhe sportit, Arben Vitia. Le t'ja fillojmë punës për të mirën e qytetarëve e sipas programit të qeverisës tashmë të dakorduar. Unë zotohem se më një herë pasi të kem ata 6 emra, do ta sjell emrin e ministrit nga pakicat jo serbe dhe atë të pakicës serbe, por edhe emrat e së paku 10 zëvendësministrave të lëvizjes vetëvendosje. Ju faleminderit.